Ju jeni ankuar ndonjëherë te ky kryetar i bashkisë? Po shko Te ky i sotmi, i djeshmi, i pardjeshmi. Po shko kot. Po për ditë po s'pa po. Për ditë keni qenë atje. Për ditë keni qenë, Po ha? thot mi mi mirë mirë thotë. Po çfarë thot ai më? Mirë mirë thotë. Dhe Po po. përcjell, të përcjell, të përcjell. Të përcjell ai dia po më rreth. Po ke më Na e kuptoj, ja do vi do vi direkt te ty tani, direkt ma zotris. Ë Çfarë do t'i kërkoje kryeministrit? Ballë për ballë. Po çfarë do të kërkoj? Në 2025 thash rrugë e ujë akoma çfarë të kërkosh më ditë. Pra baza e jetës. Ba, ba, baza e jetës, ajo se. S'po jo kam as lek qyl, ajo se. Unë s'po të them as për subvencione ty. Po, pa të... A merr zona subvencion? Ato harrojtë, po. Harroje. Ato harrojtë, po. Si unë farë në subvencione. Pra në, ne jemi në zonë bujqësore, nuk po flasim për prodhim, po po flasim për rrugë për të shkuar në shtëpi. Vetëm për rrugë për shkuar në shtëpi, se... Edhe për ujë për pi. Edhe ujë për pi. Uji sa sa të vjen? Sa ditë, sa orë? Në verë po thuj se vjen shumë pak. Shumë pak. Në verë. Ta ta aq jo dimër dhe ka ujë po në verë s'ka. Në verë s'ka. Atë atë që që do ujë s'ka. Po si e bën e bleni atë si? Unë ka kam për shembull po po vet. Edhe ka kanë hap një njerëz gjithë pus edhe. Të gjithë me pus. Shpime. Miliona. Sa shkon një pus tu? 6 milion sa? 4 milion, 5 milion. Varet nga thellësia. Nga thellësia. Faleminderit. S'ka gjë.